Ç'a Bajan Kusha? Po nej 6 muaj marr malin të njek miletin. Tani jam 6 mujshin e punës kush. E ka. Edhe punën këtë jashtë, në qarkullim, po thom, jashtë TikTokut, me kanë poku pak kusha, e kanë kuptën. Tash jam të të kusha këtu me hi, kusha, edhe jashtë kusha, po jashtë me kanë këput telat, kusha më kanë frikë. Kush more? Shteti o kusha, atje se di se i kam shtëpi. Më kanë sekuestru hacker. Çdo tua? Çdo, o vlla, çdo lloj teknologjie, as idiota jon, as idiota jon kanë kur kanë marrë me mandat hacker, nuk e çka e bën, a din, janë të punë ata. Kanë marrë, më kanë marrë, morën, po aty se fala, unë do të thonë tash pa e di, marrin krya apo boni. A din këtë se thuhet, "Hey Siri", kjo që flet Siri. Po. Unë e kam ndryshe, "Hey Google", po nëse është e njëjta, është i thu diçka ma vend Google. E marrën e sekuestruan, e shkruashin numër, o palli, thashën, pa e nuk është diçka që ti mundesh me nxjerr diçka prej asaj, ajo është ti thu më veni kongë, ta veni kongë. Bravo. Nuk është diçka komunikimit, ai të kuptu. A e ka vaj java. Çdo lloj gjëje e kompjuter, llogari bankare, çdo lloj gjëje e ka. Çdo lloj sen. A mo i merr apet me gjyq? Po shoku këtu në Itali të betohem, unë jam i ri o hacker, por në qoftë se ti të hapin një gjyq 60 vjeç, ku hacker ti ndoshta ka të në mundësi me vdek pa u më zgjidhje. Se dia kenë gjunë e dhe herë për Itali. Mundet me shku, po hacker, e kanë arrestu i shok i tash, ma kanë arrestu i tash i shok prej Lezhe, i shkreti e Titi Uk se njohin Lezha, shumë a djalosh. Më vrap zoti hacker ka bën burg tri herë me mu, në tre burgje të ndryshme, në dy shtete të ndryshme, për të njëjtën çështjes 90-s, viteve 90, tash e kanë kap për një tjetër prap çështje të 90-s 12 vjet thata. 92, 95, nuk e di çfarë viti tash. Po në pakli. Në Italia të shkun hacker. Shkolla zoti i run kejt shqipat atje. Për zotën boll kanë bën burg, Titi Uk 60 vjeç doli tash. Në arrest shtëpie na i të gat kena i në arrest shtëpie. Jo, hacker, Titi Uk se kanë arrestu i tash, edhe 12 vjet tjera. A hacker? So kena i në arrest shtëpie ti. S'kom nejtë shumë më hacker, kam palon 2 vjet të fundit të ikë Shqipëria, atin? 2016-ën. Kur u ktheva i bona, një të 2 vjet, 8-19 muaj, se di. Edhe unë që ashtu i kom boj, s'tash frek, veç më kanë shpoll pa faj e kështu s'tash pres porë, po normal që pa faj, se pa faj. No hacker, ka herë është më keq arresti i shtëpisë. Pasha Allah unë së rri Po me klaro. thanë drejtën, unë kisha fëmijë edhe, adin, e jetova, adin, po ku me kanë beqar, s'rrit herë shtëpi, o hacker. Për zotën. Pasha Allah unë së rri ke bo pse i pajshe edhe ma keq, se je me telefon i she krejt u knos, s'ku zë me dolë. Se të nxojnë, se të vela vedem, po të nxojnë ashta. Po jo, hacker, në Shqipëri e në Kosovë, del se janë senet për me dalë, adin. Po, këto, Të parking reshëm kejt. Hacker, këto të kushën hacker. Këto s'ka, Ja, atje i ki ato në kom, këtë s'ka zi. Se kam pas, me rajt kot, po gjithsesi, a hacker, dole ata kanë kuptu pa meraka, hacker se spiuna sa në. Bina Po hacker, ku kena hackerin tjetër? Tash të u fut është hekri. Isha të pi kofe me të arën, deri qëtash. Me hackerin? Me hekrin. O hacker, po sa lek don hacker? Ma... Mirë. Ja, bëj një gjysh, për respekt e hekri, për respekt. Shaka, për zotën se mos e Pasha pasha. Aroni, mi thajsha, Aroni spreke ta vesh, se e din që jena të buaj gore krejt, o kur bën ma, qa prek familjen, o lo. Njëri shqipët. Vetëm familje, o se më thonë leken mbrop zotin që ose si jem me diken. Se më ka hangër prapanica Po me s'ke do. thonë, o lo, dje ke thonë, ti vetë ke thonë, thu mu, o lo, legen, thu, po më së më prek ka familja, o lo, Po jo, që po jo, është se jo më kush e se kam bon venin, se është ai tjetër në koment, aty do thotë, tash shok, unë mendoj si je shumë djalë i keq, vëlla, e mendoj. Sa të të shoh. Do mbrej tash sa vite, kam arrit me mënu si je djalë lekener. Jo, po pse po më thua, vëlla, e ka vlerësu disa gjëra dhe ka nxjerr këtë konkluzion. Tani familja jo, se familjen se kena fut to burr, a kupton? Po. Edhe për zotin e madh e shoh disa se dalin me gruan në TikTok. Edhe thu pse po ma shoh gruan. Tani je gabim. Që se ti ke marrë gruan e ke bë pjesë në TikTokut, thotë vëlla më pëlqen gruaja jote. Normal. O shok, nuk jem të qa, vlla, e ke nxjerrë grunë, po, më pëlqen, duket alamet femna për atë punën, vlla, e kam këtë ide unë, se ti e ke nxjerrë këto. Normal, është e rëlloj, bo. Pa, na, ja, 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 ne me bo. Prishtina në hekër. E njerëz, a po bajmë 400 vet, like ma hekra, ha ma ju rujt Allahu, bani ma like të tonë. Dël hekri, pa sharët ta më një që Allahu i vene hekri dël. Po është ai hekra, se ndoshta nuk flet. Po një farë Nisa, po e bukur ish. Ja, ma e njeh Nisën. Ja, okej. Nuk e di kush. Unë disa gjana, si femna të mallin i du me provë se nuk. Kur që heq për le përde. Jo, s'ka lidhje kush atja ke ble neve mall, edhe në.